Përshëndetje Shpirt në Evolucion nga lumi i Lanës këtu afër ETC-s. Dhe vendosa të të bëj një video për të gjithë ju që pyesni çfarë është sistemi përfaqësik dhe transformues, kjo terapi. Dhe dua të të them, a e dinje që të gjitha bllokimet që ke nuk janë tëndet, por kanë të bëjnë me trashëgiminë që të është bërë nga 14 breza nga para te, nga paraardhësit, dhe ato i ke në ADN-në tënde, në gjakun tënd thjesht, dhe ti si karakter nuk mund t'i shikosh dhe nuk mund t'i kuptosh, por ato janë aty dhe dalin njëra nga pas, pas tjetrës. Për këtë, dua të të them që kësaj radhe jam Tiranë si gjithmonë dhe kam një lajm të mirë, sepse që këtu e tutje do gjindem më shpesh në Tiranë pranë rrënjëve time, pranë vendit tim, pranë e shikoni e, të pemë gjithmonë kur shikoj pemë, vi dhe unë, sepse pemët na tregojnë ato rrënjët tona. Kur rrënjët tona janë të forta, si kjo pema që ju tregova që është kaq e fortë, atëhere dhe çfarëdo furtune, bllokimi që të ketë, ne nuk mund të na shkulim, nuk mund të na dëmtojë. Ç'do të thotë kjo? Kur ne punojmë me rrënjët tona, që janë paraardhësit, prindërit tanë, paraardhësit 14 breza, atëhere ne lirojmë bllokimet e trashëguara, qofshin sëmundje, qofshin bllokime financiare dhe shumë e shumë të tjera. Prandaj, në qoftë se edhe ti që më dëgjon, më shikon dhe të lutem shpërndaje këtë video në shokë, në miq, në çdo njeri dhe në ata që i ke zili, sepse na intereson që të gjithë së bashku të jemi mirë. Atëhere, eja nesër që të bëjmë zgjidhjen e çdo problemi që ke të madh apo të vogël ndërmjet sistemit përfaqësik. Ç'do të thotë ky sistemi përfaqësik? Cila është kjo metodë që e bëjmë në grupe nga emri flet? Sistem përfaqësik. Çfarëdo që del në sipërfaqe shërohet. Ç'do të thotë kjo? Kjo do të thotë që është mënyra, metoda që punojmë me sistemet familjare, në biznes dhe kudo. Dhe çdo gjë të del në dritë, bëhet dritë. Do të thënë shërohet, çlirohet. Prandaj, dhe juve që e keni provuar dhe e dini që më ndiqni, dhe juve që kini probleme dhe më dëgjoni, atëhere ejani ta provoni nga afër si një person tjetër të flasi në vendin tuaj, por në anën shpirtërore të nënndërgjegjes tuaj, atë që nuk e njihni ju, cili është shkaku që kini këto bllokime. Akoma dhe në qoftë se kini diçka që të merrni një vendim, ndërmjet kësaj terapie do vendosni pikërisht atë që është e shkruar për ju. Gjithashtu, për çfarëdo gjë tjetër mund të më shkruani. Shpërndajeni këtë video, më ndiqni këtu në TikTok dhe në YouTube. Dhe kudo që të jeni dhe rreth e mbanë dhe kini një problem, ju mirëpres të gjithëve. Për më tepër, më shkruani në Viber ose në WhatsApp tek telefoni 00, do ta gjeni dhe këtu. 30 699 321 46 37. Ju dua shumë, ju falenderoj dhe unë ndaj kam vendosur të vij në Shqipëri, pavarësisht se kam 30 vjet që jetoj në Greqi, sepse këtu janë rrënjët e mia dhe duke i patur rrënjët e forta dhe unë do jem më e fortë. Dhe jam në një mision. Misioni im është të sjell harmoni në femrat, të hapin zemrën, në meshkujt dhe në fëmijët. Dhe për të gjitha këto kam përgatitur programe të ndryshme. Ju mirëpres!